Mbijetesën e grave dhe fëmijëve shqiptarë në kampin në famkeq të Sirisë, kolegu Julian Kasapi, përveç realitetit që solli nga Al-Hawli, ndoqi në vimësi edhe gjendjen e tyre, por pas këtij momenti kundërpritën ndihmat humanitare, duket se situata vështirësohet. Do të flasim në këtë moment me kolegun tonë. Përshëndetje Jul, pati një mision shpëtimi nga qeveria shqiptare. Premtime për një tjetër, por aktualisht çfarë mund të themi mbi situatën ku së fundmi u vështirësua edhe nga vrasja e një infermieri në Al-Hawl? Po, Andi, vrasja e infermierit 26 vjeçar ka ngritur pikpyetje të mëdha sa i përket sigurisë së jetës brenda kampit Al-Hawl. Kjo siguri gjithnjë ka qenë e kërcënuar, por tashmë ikja e organizatave ndërkombëtare, kryesisht ato humanitare, të cilat kujdeseshin jo vetëm për shëndetin e fëmijëve, të cilët një pjesë e të cilëve pra ka dhe fëmijë shqiptar, por edhe nëpërmjet ndihmave, ushqimeve apo dhe veshmbathjeve, tashmë është kërcënuar pasi të gjitha këto organizata janë detyruar dhe janë larguar, kanë ndërprerë punën e tyre brenda kampit Al-Hawl, çka ka krijuar dhe një rrezik për sigurinë. Kjo edhe pas vrasjes, një person i maskuar me burka, ende nuk dihet nëse kemi të bëjmë me një grua apo një pjesëtar të organizatës ISIS, i cili ka arritur ty në brendësit kampit dhe ka qëlluar për vdekje një infermier. Pra, infermieri 26 vjeçar, babat 2 fëmijëve dhe tashmë situata vijon të jetë tejet e rrezikshme sa i përket edhe fëmijëve shqiptar. Kujtojmë që brenda kampit Al-Hawl ndodhet Eva Dumani, është Hajrieta Ushani, familja e mërvete Dibrës së bashku me 2 fëmijët e saj, ndërkohë që brenda kampit Al-Hawl është dhe Elona Shuli, një jetime tjetër së bashku me 3 motrat, vëllain e saj, por edhe birin e saj i cili ndodhet brenda kampit Al-Hawl. Jul, apo punojnë pikërisht autoritetet shqiptare për realizimin e misionit të dytë të premtuar për shpëtimin e këtyre fëmijëve shqiptarë që ju sa përmendët dhe që ndodhen në kamp? Po, Andi, faktikisht situata është vështirësuar akoma më shumë duke ku përveç vrasjes kemi dhe një mbyllje të kufirit toksor mes Irakut dhe Sirisë verilindore, diçka e tillë ka stopuar nga ana tjetër edhe ndihmat për atë cilat vinin nga Iraku, kryesisht nga zona e Erbilit e Kurdistanit në drejtim të Sirisë verilindore, por diçka e tillë duket se ka stopuar dhe operacionet e ria dësimit të shtetasve shqiptar. Rikujtojmë që operacioni i fundit ka qenë në gushtin e vitit 2021 dhe që prej asaj kohe nuk është folur asnjëherë sa i përket të mbeturve në kampin Al-Hawl, shumica e të cilve janë fëmijë. Në vitin 2021, në gusht të vitit 2021, pas operacionit parë të riadesimit të 5 personave shqiptarë, me styre dhe një fëmijë jetim, pra si që ishte Endri Dumani, në vitin 2021 arritën të mbërrin në Shqipëri 19 persona tjerë, shumica ishin fëmijë, por që prej gushtit, pra të një viti më parë, operacionit e riadesimit kanë stopuar, ndonë se her pas herë është folur se shumica e shqiptarëve të cilët ndodhen në kampin Al-Hawl nuk preferojnë vinë, madje është insinuar se ata po i prishin punë pra këtij operacioni të Ministrisë Brendshme apo dhe konsullit libanez. Ajo që ne dimë është se brenda kampit Al-Hawl situata është vështirësuar akoma më shumë, kjo edhe për shkak të frikës që fëmijët shqiptar kanë brenda kampit. Rikujtojmë këtu duke i shtuar këtu dhe vrasjet cilat po ndodhin që kanë shtuar akoma më shumë pra rrezikun apo dhe kërcënimin që ushtrohet të gjithë pjesëtarëve shqiptarë. Ne flasim për fëmijët shqiptarë dhe nënat shqiptare të cilat vijojnë mbeten në kampin e ferit, një presion apo dhe kërcënim i cili vijon të shtohet këtyre personave për mos dalë nga kampi Al-Hawl. Jul, kam edhe një pyetje të fundit, a keni informacion për arsye, a kanë arritur pikërisht fëmijët dhe sidomos gratë që arritën të riadhësohen së fundmi, gratë shqiptare, pra a keni informacion, a kanë arritur të integrohen në shoqërinë shqiptare? Si pas informacioneve më të fundit, të gjitha familjet shqiptare të cilat u riadhësuan në gusht të vitit 2021, familja e fundit ka qenë ajo Koçollari, pra Brunilda Koçollari, e cila ka lënë vendin ose të paktën ata mbaheshin në shtëpinë e pushimit të ushtrisë në Durrës, pra në plazhin e Durrësit.
Ajo është e fundit e cila ka lënë në shtëpinë e pushimit dhe tashmë ndodhet pranë familjes së saj. Të gjithë personat e riadësuar nuk kanë shfaqur probleme, pra nuk ka pasur ose nuk ka qenë nevojshme që ata të mbahen të izoluar, ndaj dhe tashmë të gjithë ata janë pranë familjeve tyre, shka do të thotë se ata tashmë janë riintegruar. Rikujtojmë dhe këtu dhe Endri Dumanin, njëri prej fëmijëve i cili ishte nga të parë të riadësuar, ai tashmë vion jetën e tij, shkon në shkollë dhe për të gjitha familjet e tjera gjithçka vion normalisht, pra pas rikthimit tyre, pas qëndrimit në shtëpinë e pushimit në plazhin e Durrësit dhe më pas rikthimit dhe bashkimit me familjet e tyre. Ishte gazetari A2 CNN Jul Kasapi.